çik, po kam frikë, shumë frikë. Valla në çfarë viti ndërtuar? Janë ndërtuar viteve pas. Jo, kam fal Tiranën. Pas asë Po po. Sepse është Kom mirë aty ku e kam e dashuroj atë zonën, atë lagje, nuk e di pse. Du shumë. Liqenin, malore. Në kodrë. E dy pallate janë mrapa, pastaj janë ullishta. Mes të. Te fani. Po, përballë në kodrë. Ah, okay, po. Edhe është aty lagje ku janë Zbres direkt e liqeni për të bërë prap. Nga lart sipër për shembull ecin kom në Përullisht, dal ke lapidari që del nga Po, e krahu di. tjetër. Ka kështu shtigje. Shumë edhe qetësi, nuk ka shumë pluhur, nuk ngjohet ajo e autostradës poshtë, e unazës, nuk ngjohet as zhurmë, as gjë si ashtu është larg. Edhe janë pallate pesë kaçe me parking poshtë, është si kompleks, janë tre vila, dy pallate, pesë, tre vila, më fal, tre vila, tre pallate. Se kanë qenë nis për vila ato. Mm Që bën tjerët pallate, po pallate janë pesë kaçe, dy hyrje për kat. Me shumë Edhe ato pallate që janë bërë te fusha djathtas, gjykata, ha? Ato me tu skuqe. Ne kemi te. Se duhet të më shohësh. Po imagjinosh aty, pse thosh aty kemi, unë po imagjinosh tash me shku me men, me pa zonën, po. A, po. Aty ke fillimi, ke Lana. Te të reja, po. Po, po. Aty i bi. Po. Ke Tirana e Re, i Po, stacioni po, familjes po, Tiranës së Re, po. te parku. Po. Po për familje aty është fantastik. Ashtu, ë? Është shumë qetësi, është ndërtimi i rregullt, pastër. Mua më pëlqen shumë. Super. Je edhe afër qytetit edhe Pa, afër. pa, pa. Ja, del direkt edhe aty. kështu. Ashtu. Po pse e stresoni? E pra pse e stresoni të? Ti të tulet në fytyrë, për shembull, çfarë mund të bëjë një njeri? Hajde më, hajde ta bëj këtë, hajde, hajde ta bëj këtë, hajde, hajde, hajde zemra ime, hajde, hajde poshtë, hajde, hajde, hajde shpërthim, hajde. Ti je njeri të tulet njeri në fytyrë. Çfarë bën? Ti si njeri? Kafsha s'do të bëj asgjë. Okej. O, fol ajo që ka me të Ta fol respektojmë se për herë të kemi të fundit. vetmin. Mikën të. Ajo që do të foli për herë të fundit, po të flet. Yes. Do të vish po, ade, ade zemra, ade. Ade zbilt, ade. Hyp, edhe një Do herë, kapem me provoj gjithë edhe një herë. përdore për të bërë përshëndetje përveç Lirit. Liri nuk Provoj do. edhe një herë. Hajde edhe një herë. Bravo. Pa ti dua, ato dy sy që Të të bukur. Të Të ka sjell Toni edhe Nuk Se na jep do dua. ti Nuk ju dua, a jep, se unë ti jam- dua, unë ti jam duar dua, për gjithmonë. Dhe do më shtysh ta bëj e si. Loje, si qka të kur mi hidhje, me dashje bojshe, tarararararara. Desa janë këto. Me dashje thojshe, do ti du, ti du, ti du, ato dy sy qka ti gocë s'falmi mu, se do ti du, ti du, ti du, për gjithmonë. Me dy motra të tjera. Ti dua, ti dua, ato dy buska ti vash, s'falmi mua, se do ti dua, ti dua, për gjithmonë. Ti ma do zërin. Të këndoj ndonjë këngë korçare? Ajo që më kapën nga tavolina. Se ndonjë këngë korçare se më ka marrë malli. Ti hoqe? Ti dua më Ku repliki që ke me mua ti, do mësosh mua ti, ku dole ti kaq oratori mas, ti këmbët për dorë. Ndjenja është. Po ku dole ti tani, e tiki ti ke jetë kërcen, nuk je për këto tani. Po ti me aq Po se tela kupton ti shpirti atë e ke pse këtë ishte gjë ajo. sa Nuk e kupton ti atë. Ti e çakërdis fare. Nuk e kupton ti Ti atë. je si një gitarë pa tela. Po, unë ti dhe 3 ditë, zoti çfarë do bësh tani? Shiko si e Ah, bërë sot. shpirti vllai, Flet me zi flet po në këmbë. pres. Me zi po pres të fluturosh si harabel jashtë ferme. Nga ato harabelat e rëndomt. Je shumë harabel i dobët. Je një niveli kështu ordiner fare. Ordiner, më, harabel ordiner. I zakonshëm. Ja ku e tha. Ordi, ordiner do të thotë i zakonshëm. Po. Ordinary është... Ordinario, vjen nga italishtja, nga latinia. I zakonshëm është. Vjen nga latinia. Ordiner në shqip është diçka tjetër. Nga latinishtja. Ordiner, ordinario, do thotë i zakonshëm. Eh, Ne kemi përkthyer, përkthyer ordiner. Harabel ordiner do thotë harabel i zakonshëm. Random. Random. Harabel random. Harabel ordiner. Këtë do të edhe numri. Unë e le kursi se nuk mund ta Ja pra se hape muhabetin, vazhdo. Mos e ke llullën nga goja. Degradon muhabetin. Ngele me llullë ke goja. Kështu do të regjistroj numrin e telefonit. Që e. Harabel ordiner. Sa bukur me muzikë. Ania. Sa bukur me muzikë. O grupi, o grupi. Mm. Ça liveli ka? Nivel që me shpjegu njerëzve përkthimin e fjalës, ky është niveli këtu. I dum fjalët me përkthys. Po jo vetëm ai, jo vetëm ai. Tu duhet hapni librat e Mozës. Jo, jo, ti vetes tënde, vetes tënde tregon, jo mua. Lexo. Unë sa herë të ofendosh do hesht. Tifozliu. Tifozliu. Liri, i thash kështu numrin e telefonit do të regjistrojmë kështu në numrin e. U kënaqe ti? Po. Po shyqyr? Shiku më shtet, shiku. E luga bukur. Po, po. Po. Ai do me të qitë, bujar. Ai tha për dyshe. Kokë në kokë. O, Bajona. Nuk jam gati akoma.